si u përdor Adrian Dvorani për kapjen e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese përbëhet nga 9 antar. 3 për i tyre zgjidhen nga presidenti, 3 nga kuvendi, 3 nga gjykata e lartë. Kushtetuta përcakton, presidenti, kuvendi dhe gjykata e lartë i zgjedhin antarët me radhë njëri pas tjetrit. Vakancën e parë e plotson presidenti, të dytën kuvendi, të tretën gjykata e lartë. Gjykata kushtetuese u zbras sepse një pjesë e antarëve përfunduan mandatin dhe pjesa tjetër nuk kaloi vetingun. Por arsyeja kryesore e mosngritjes është bllokimi i funksionimit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, KED, për 2 vite, me qëllim që në krye të saj të vinte Adrian Dvorani. KED është një organ kolegjal që ka për detyrë nga ana administrative të ndihmoj presidentin, kuvendin dhe gjykatën e lartë të zgjedhin antarët e gjykatës kushtetuese për plotësimin e vakancave të tyre sipas radhës kushtetuese dhe kritereve që dikton qartë kushtetuta dhe ligji për gjykatën kushtetuese. Justifikimi i majorancës për bllokimin e KED në vitet 2017 dhe 2018 ishte se antarët e KED-s nuk kishin kaluar procesin e vetingut. Por, me zgjedhjen e Dvoranit, vetingu nuk ishte më kusht. Nga 15 janari 2019 e deri tani, Dvorani nuk ka publikuar, në kundërshtim me ligjin, 32 mbledhjet e KED. Avokatit të popullit, në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjin, i është mohuar e drejta për të marrë pjesë në momentin më kyç të vendimarrjes të KED-s. Vetëm në mungesë të transparencës së plotë, Dvorani mund të manipulonte procesin e skualifikimit të padrejtë të disa kandidatëve. Nga 37 kandidatë, Dvorani ja doli në kundërshtim me ligjin të lërë në gardhë vetëm 6 kandidatë për 4 vakanca, duke e kthyer procesin kushtetues dhe ligjor të zgjedhjes në një proces emërimi të detyruar. Kushtetuta dhe ligji kërkojnë që për çdo vakancë të ketë 3 emra të ndryshëm. KED në 21 shtator 2019 miratoi renditjen e 6 kandidaturave për të 4 vakancat në gjykatën kushtetuese sipas radhës së mposhtme. Presidenti Arta Vorpsi, Elsa Toska, Besnik Muçi, Rigelta Panajoti. Kuvendi, Arta Vorpsi, Elsa Toska, Besnik Muçi. Presidenti, Arta Vorpsi, Fiona Papajorgji, Elsa Toska, Marsida Gjaferlari. Kuvendi, Arta Vorpsi, Fiona Papajorgji, Elsa Toska. Si qiet qartë, ky është konkurim fiktiv për të imponuar emërimin e kandidatëve të paracaktuar. Por shkelja më flagrante e kushtetutës dhe e ligjit nga Dvorani është loja personale e tij me shkeljen e afateve dhe mos respektimin e radhës kushtetuese. Shtator, miratohet nga KED renditja e kandidatëve për se cilën vakancë sipas kësaj radhe: president, kuvend, president, kuvend. 22 shtator, publikohen në faqen e gjykatës së lartë vendimet e KED-s për renditjen e kandidatëve sipas të njëjtës radhë: president, kuvend, president, kuvend. Më 8 tetor 2019, Dvorani, vetëm me iniciativën e tij, i dërgoi presidentit listat e kandidatëve të dy vakancave të tij një herës. President, president. Vetëm 6 ditë më vonë, pas shkresës zyrtare të presidentit drejtuar Dvoranit, ai ja nisi edhe kuvendit një herasi dy vakancat. Kuvend, kuvend. Çfarë synoi me dashje Dvorani me këtë vonesë 6 ditore të dërgimit të listave midis presidentit dhe kuvendit? Kushtetuta e ndalon presidentin të bëjë dy emërime një herasi. Kushtetuta për kuvendin dhe ligji për presidentin e bëjnë të qartë se
për çdo vakancë, afati e mërimit për çdo përzgjedhje është 30 ditë. Përse Dvorani nuk i përcolli në një ditë listat e kandidatëve për të katër vakancat, dy të presidentit dhe dy të kuvendit? Sepse presidenti, ashtu si ndodhi, do emëronte me një herë gjyqtarin e parë kushtetues. Kjo do të evidenton të qartë mungesën e vullnetit politik të kuvendit për të respektuar radhën dhe afatin e tij kushtetues, siç ndodhi. Nënvizojmë se, për kuvendin, afati 30 ditor urdhërohet direkt nga kushtetuta. Ndërsa për presidentin, afati evidentohet vetëm në ligjë. Afati ligjor për presidentin jo vetëm që s'mund të përmbys detyrimin e qartë kushtetues të radhës e emërimit, por afati fillon vetëm kur nuk ekzistojnë më pengesa kushtetuese dhe ligjore. Presidenti, në shkresat e tij zyrtare të datës 31 gusht 2019, 10 tetor 2019 dhe 5 nëndor 2019, i ka kërkuar Dvoranit të respektoj radhën që përcakton kushtetuta dhe ligji për të evituar përplasjen midis institucioneve, ku për më shumë bëhej fjalë për pothuajse të njëjtat emra që konkuronin për të katër vakancat. Qëllimi i pastër i kësaj skeme të Dvoranit ishte t'i jepte majorancës në mënyrë të palishme një antar më shumë për të prishur balancat në gjykatën kushtetuese, duke vetë shpallur në kundërshtim me kushtetutën kandidaturën e paracaktuar të Arta Vërbësit. Në funksion të këtij qëllimi, Dvorani botoi me iniciativën e tij personale dhe në mënyrë antiligjore emrin e saj në fletoren zyrtare më 9 nëndor 2019. Kjo kandidate shokoi mbar opinionin publik duke kërkuar të legalizojë betimin e saj fiktiv tek noteria. Ndërkohë që Kushtetuta e Shqipërisë e përcakton qartë se betimi i çdo gjyqtari të gjykatës kushtetuese bëhet vetëm për para presidentit të Republikës. Vetëm Dvorani mund të degradonte integritetin e këtij procesi etik për ngritjen dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Ndaj ai është kallëzuar në prokurori nga presidenti i Republikës për dy vepra penale. 1. Për vecimit të titullit apo të detyrës shtetërore, 2. Shpërdorimit të detyrës. Në mënyrë të palishme dhe antikushtetuese, kuvendi një partijak kërkoi krijimin e një gjykate kushtetuese politike nën kontrollin e tij.